Mirëmbrëma dashur shikues të Klan Kosovës, mirë se po takohemi në një të hënë të re, në një javë që shpresoj se do të shkojë mirë për secilin prej jush. Në këtë pasdite, në 50 minutat në vazhdim, ne do të trajtojmë shumë tema, sikurse edhe herave tjera. Në fillim të këtij edicioni do të flasim për trajtimet e sëmundjeve seksuale tek meshkujt në Spitalin Amerikan në Prishtinë. Ndërsa në pjesën e dytë të emisionit tonë do të flasim për emisionin më të ri të Klan Kosovës, i cili starton sonte në ora 21:40, i drejtuar nga Alaudin Hamiti, i cili do të jetë në studio për na treguar më shumë për këtë format të ri televiziv. Do të kemi patjetër edhe materiale të tjera, për cilat informohemi shkurtimisht në përmbledhje në vazhdim. Pse bëhet modifikimi gjenetik i ushqimeve dhe si ndikon ky modifikim në organizmin tonë? Si festuan ushtarët amerikanë në kampin Bonsill natën e Halloweenit. Në çfarë drejtimi ka diplomuar 97 vjeçaria Margaret Thomas Beckham? Në 97 vjeçare me shumë entuziazëm e cila ka përfunduar studimet në këtë moshe për cilën kuptoni më shumë në pjesën e dytë të emisionit tonë, por në fillim krejt do të flasim për trajtimin e sëmundjeve seksuale tek meshkujt në Spitalin Amerikan në Prishtinë me doktora Ed Gjafën, i cili tashmë është në studio. Mirë se erdhët. Mirë gjitha, faleminderit për ftesë. Faleminderit që jeni këtu. Atëherë doktor, është një temë që ndoshta sa ka të tillë që vinë dhe kontrollohen te ju, ka edhe një pjesë tjetër besoj që ngurojnë edhe të bëjnë kontrolla dhe të flasin për këto çështje apo jo? Në fakt kjo ishte edhe arsye që desha që të flasim pak më tepër për shkak se është një grup i madh pacientësh që ngurojnë vinë të flasin me specialistin që në këtë rast është urologu, i cili është i specializuar edhe për probleme të tilla të andrologjisë që quhen. Ndaj ndoshta do ishte mirë që të flisnim pak më hapur për këtë lloj problemesh dhe sigurisht pyetje që ndoshta mund t'i bëjmë për ditë, ndoshta mundohemi t'ju japim pak përgjigje. Të flasim fillimisht për sëmundjet të cilat i trajtoni në repartin e urologjisë. Janë një numër të madh me siguri, cilat prej këtyre i trajtoni në Spitalin Amerikan? Po unë kam shansin të punoj në urologji dhe kam shansin të punoj në një spital që na ofron shumë, kemi pothuajse të gjitha instrumentet që duhet për të bërë një urologji moderne. Një rreth 80-90% të rasteve sot kryen pa operacione të hapura në Spitalin Amerikan. Këtu mund të flasim për operacionet e gurëve në veshka, operacionet e prostatës, operacionet e mosmbajtjes urinit të grave, operacionet e fëmijëve të lindra ose që janë përfituar më vonë, domethënë një lami shumë madhe problemesh që mund të zgjidhen në urologji. Dhe kjo është pak a shumë një gamë që ne po mundohemi pothuajse për rreth 3 vitesh që të performojmë këtu në spital në Prishtinë. Ju po përmendni edhe gurët në veshka, që është një prej tematikave besoj që prek shumë persona edhe në vendin tonë. Na tregoni, a ka avancuar teknologjia e thyrjes së gurëve në veshka? Po, është një nga temat që teknologjia ka avancuar më shumë se në çdo lloj probleme tjera. Mund të thuaj që si në çdo vende të tjera, operacionet e hapura të gurëve në veshka, ose trajtimi i tyre me preje operacionit klasik si ka qenë, po thuaj se nuk e kalon më shumë se 3% tashmë. Prandaj çdo lloj problemi që janë me gurë duhet zgjidhet me probleme, duhet bëhet një zgjidhje sa endoskopike, si thuhet, ose pa operacion. Pra prej klasike, jemi në gjendje që të bëjmë patjetër, jemi në gjendje që të bëhet thyrje e gurit nga jashtë me ultratingull, bëhet thyrje e gurit nëpërmjet kanalit urinar, për gurët që janë në kanalin në ureteri që quhet, ose për gurët që janë në veshk, ne jemi në gjendje që të futemi ose nga kanali urinar nga poshtë, ose me një preje të vogël rreth 1 cm mbrapa nga shpina dhe duke i thyrë këtë gurë për një periudhë prej 2-3 ditore, pacientët dalin nga spitali dhe brenda asaj jave mund të kthehen në punën e përditshme. Por jo vetëm thyrja e gurëve në veshka, në këtë repart të urologjisë ju trajtoni edhe shumë sëmundje tjera seksuale të djemve. Do na tregoni cilat janë sëmundjet që janë më të përhapura tek djemët? Po, problemet kryesore mund të ndahen dhe në grup mosha. Ka probleme kryesore të andrologjisë dhe probleme seksuale që ndodhin në moshat e reja, në moshat 20 deri në 30 vjeçare,
Por problemet kryesore zakonisht ndodhin pas moshës 50-60 vjeçare. Për të folur pak a shumë në dy grupe mund ndalen, janë problemet e ereksionit, probleme që mund të kanë lidhje me ereksionin që për shkak të disa lloj probleme nuk një pjesë e pacientëve nuk kanë shumë probleme me ereksionin, ose me ejakulacion prekoks, ose një ejakulacion prematur, ejakulacion që quhet ndryshe, që një problem që ndodh më shumë në moshat e reja. Për të folur më tepër te problemi i parë, që është problemet seksuale të meshkujt, te moshat e reja zakonisht këto probleme varjojnë më shumë nga ana psikologjike, ose për shkak të arsyeve të ndryshme, që të cilat mund të jenë probleme ditore, që kanë lidhje me stresin, kanë lidhje me punën, kanë lidhje me ndonjë problem që ndoshta nuk është zbuluar më parë, më tepër janë probleme psikologjike. Por moshat që janë grupi i moshave që janë grupi i mesëm zakonisht, siç thash, janë probleme që deri në atë kohë, në qoftë se nuk janë diagnostifikuar deri në moshën 20-30 vjeçare, atëherë nuk mund të flasim që është ndonjë problem që është i lindur ose është një problem i ardhur që nga lindja. Por me kalimin e viteve, atëherë ka shkaqe të ndryshme që shkaktojnë këtë lloj probleme seksuale. Dhe çfarë trajtimi ju bëni në fakt, sidomos me grup mosha të reja, ju po tregoni që në shumë raste mund të jetë edhe për shkaqe psikologjike. Çfarë ndihme ju jepni këtyre dhe çfarë këshilla ju jepni këtyre djemve? T'ju japim edhe në mes ekranit. Patjetër. E gjithë problemi është që duhet merret një histori domethënë duhet flitet shumë haptazi me pacientin, duhet krijohet një siguri me pacientin dhe pacienti duhet të tregojë me të vërtetë për problemet që kanë ndodhur në atë grup kohe. Sigurisht janë disa analiza gjaku, urine, disa analiza hormonale që duhet që të ndahet problemi, mos është problem organik, domethënë mos është ndonjë sëmundje që deri në atë kohë nuk është diagnostifikuar. Më vonë pasi krijohet kjo vizit që pacienti ka krijuar një besim, atëherë shihet në qoftë se janë probleme psikologjike, atëherë më shumë vendi i urologut është më tepër në një pozicion të një psikologu të mirë. Dhe duke bërë pacientin që thjesht të mos disinkurajohet nga ndonjë problem që mund të ketë ndodhur ndoshta vetëm një herë. Por në atë moment, duke vazhduar pacienti vazhdimisht këtë gjë, duke menduar vazhdimisht i jep probleme dhe në marrëdhënie që do ketë në të ardhmen. Kjo është pak a shumë zgjidhjat te moshat e reja. Sigurisht, duke pa dhe analizat, atëherë i mund të jep edhe terapi të ndryshme me ilaçe për një periudhë kohe. Varet prej rastit në rast, sigurisht. Ndërsa tek moshat e vjetra është ulja e potencës problemi kryesor apo jo? Ulja e potencës ka shumë shkaqe në fakt, sidomos te moshat e vjetra mund të flitet për problemet kryesore, zakonisht vinë nga pacientët që janë me diabet, kanë probleme shumë më tepër. Pacientët që vuajnë për hipertensionit për një kohë shumë gjatë, kanë probleme me potencën. Pacientët që kanë kaluar një traumë ose ndonjë lloj operacioni më para, në pjesën perineale, në pjesën pelvike, atëherë dhe këta mund të kenë probleme të tilla, probleme me ereksionin. Janë disa lloj ilaçesh që kur përdoren për një farë kohe, siç janë ilaçe antidepresiv, antipsikolitik, ose ilaçe të hipertensionit, disa lloj hormonesh, domethënë ka shumë shkaqe të ndryshme që të çojnë deri në një problem seksual. Një nga arsyet kryesore janë dhe problemet e urinimit që mund të kenë pacientët mbi 50-60 vjeç. Duke patur probleme me urinimin, këta pacient me domos do kenë rreth 60% e tyre kanë probleme edhe me potencën seksuale. Ndaj, ajo anamneza ose historia kryesore shihet më tepër se çfarë të tregon ty pacienti dhe shkohet në zgjidhjen e problemit kryesor. Si zgjidhet problemi kryesor? Bëhen analiza sërish, bëhen terapi edhe në këto raste? Po, atëherë zgjidhja e këtyre probleme, siç thash, duke parë shkaqet, varion
në rast se pacientët përdorin ndonjë ilaç, atëherë duke u konsultuar me mjekun përkatës, mund të ndërpritet ose mund të ndërrohet me një ilaç që nuk të jep probleme të tilla. Në qoftë se këto probleme të vinë nga diabeti ose të vinë nga hipertensioni, duke bërë një bazë analizash dhe duke parë statusin e pacientit, atëherë kemi një grup ilaçeve që janë ilaçet kryesore që përdoren për probleme seksuale. Dhe këto, siç mund dihen populli, janë ilaçet, janë 4 ilaçe që janë të licencuara për rritjen e potencës seksuale të meshkujt. Ilaçi i parë që është licencuar në vitin 1998 është sildenafili, ose njohur ndryshe si Viagra. Më vonë në 2003 dolën 2 ilaçe të tjera që është tadalafil dhe vardenafil. Në vitin 2013 është licencuar dhe një ilaç tjetër, i cili pothuajse ka të njëjtën efekt, ka të njëjtën punë, dhe kjo është pak a shumë mënyra e parë se si trajtohen këta pacientë. Kanë efekte anësore përdorimi i këtyre medikamenteve? Ajo që doja dal është frika që ka një pjesë e madhe të pacientës, që unë po përdora këtë lloj ilaçi, do kem probleme në zemër, sidomos, ose do kem probleme të tjera. Në fakt, këto ilaçe janë provuar dhe janë të licencuara nga organizata e FDA që është në Amerikë, ose Food and Drug Administration, dhe kanë kaluar në teste shumë të ndryshme. Por janë një grup i vogël pacientës që duhet ketë më kujdes. Cilat janë? Në qoftë se brenda një periudhe 6 mujore, një pacient ka kaluar një problem në zemër, ka patur një aritmi, ka kaluar një infarkt, ka kaluar një strike, ka kaluar ndonjë atak në kokë, ka patur probleme me dhimbje në zemër, ose është vënë ndonjë diagnozë e tillë, dhe kontraindikacioni kryesor për të përdorur këto ilaçe është e pacientët që përdorin ilaçe poshtë gjuhës, që quhen ndryshe nitrate, për të mbajtur ritmin e zemrës ose për shërimin e infarktit te pacientët. E këta pacientë ka një grup që edhe këta mund përdoret, por duhet kihet më kujdes. Por te pacientët të tjerë, këto ilaçe mund përdoren pa patur asnjë lloj frike ose asnjë lloj pa patur asnjë lloj problemi, mund t'i përdoren për një kohë gjatë derisa ndoshta me kalimin e kohës mund ta humbin dhe efektin e tyre. Doktor, me siguri ndëgjoni edhe ju rrëfime, janë të përhapura shumë edhe recetat bimore, cilat përdoren në këto raste. Çka mendoni ju pikërisht për recetat bimore, cilat janë mjaft shumë të përhapura, dhe nëse klikojmë tash në internet gjejmë dhjetra, cilat mendohet se rrisin potencën? Tani, çdo gjë është e përcaktuar nga guideline-at që janë në urologji ose udhërëfysit. Dhe zgjidhja kryesore për këto probleme janë ilaçet që përmenda më parë, ose si quhen ndryshe inhibitorët e enzimës PDE5. Zgjidhja e dytë janë injeksionet që bëhen në organin maskullor, të cilat kanë një efekt në atë moment. Si zgjidhje e tretë, atëherë te këta pacientë që nuk ka efekt, sot mund flasim që ka rreth 20 vjet që përdoren proteza penile që vendosin të këta pacient, po për fat keq, ndoshta pak nga mosdia, pak nga frika që është në kështu, në rajonin ton nuk janë shumë preferuar, sepse njerëzit kanë shumë frikë nga këto lloj problemesh. Por mund t'ju them që në vendin ku janë specializuar në Ankara, në Turqi, ne kishim 1 deri 2-3 raste në javë, sepse këto lloj problemesh rimbursohen dhe nga shteti, sepse janë probleme që duhet të zgjidhen, kanë ardhur për shkak të ndonjë problemi që është diçka që rimbursohet nga sigurimet shëndetësore. Dhe këto janë zgjedhjet kryesore. Por nuk mund të flas për ilaçe bimore, sepse të gjithë këto ilaçe nuk kanë kaluar nga teste që quhen të randomizuara dhe të ketë publikime të ndryshme që thuhet që këto lloj ilaçesh kanë efekt dhe nuk janë futur në udhërëfysit e urologjisë. Por tek këtu ka pacient, ndoshta siç thash, te një pjesë pacientëve ana psikologjike ndoshta ka rëndësi, dhe ndoshta dhe ana psikologjike duke përdorur këtë lloj ilaçi, duket sikur çdo gjë po bën punë.
Doktor, ka, sepse dim në çdo lloj sëmundje rekomandohet edhe një ndryshim i stilit të jetesës, ushtrime, ndoshta ushqime, ka diçka që ndihmon në këtë rast? Është shumë e rëndësishme. Në fakt, harrova ta përmend, por para se të fillohet një terapi e tillë, këta pacientë kanë shumë në rëndësi që të ndryshojnë mënyrën, stilin e jetesës. Që do të thotë që mos kenë një jetë sedantare ose të kenë sa më shumë, të bëjnë sa më shumë sport. Diabeti në qoftë se nuk është në kontroll duhet të kontrollohet nga mjeku përkatës. Si thash, mund të ketë nevojë për ndryshim ilaçesh. Janë disa lloj problemesh tjera, ndoshta janë thjesht probleme edhe me partnerin. Domethënë, këta raste ka raste që kanë nevojë që të konsultohen edhe si çift. Ndaj në fillim shihet problemi në bazë të historisë që tregon ty pacienti, bëhet dhe zgjidhja e mënyra se si zgjidhen këto lloj problemesh. Nevojë për terapi ose për një psikolog ndoshta. Po patjetër. Doktor, të flasim pak edhe për operacionet. Na tregoni pak edhe për operacionet që bëhen në spitalin amerikan. Bëhet operacioni prostatës dhe operacione tjera? Po, një nga legjendat që flitet është sepse pas çdo operacionit prostatës, pacienti do ketë probleme me ereksionin. Diçka që nuk është fare e vërtet, sepse pas shumë operacionet prostatës, përkundrazi pacientët duke e lehtësuar urinimin, duke lehtësuar mënyrën se si e rregullojnë mënyrën e jetesës, nuk kanë prishje gjumi gjatë natës, kanë një jetë më qetë, nuk kanë djegje në urikin, nuk kanë diçka që të mendojnë vazhdimisht. Dhe duke pas këtyre lloj operacioneve, pacientët kanë një rregullim në potencën seksuale. Por që do të thotë është e kundërta e asaj që mendohet. Por ka disa lloj operacionesh prostatës. Ka operacione për zmadhimin e prostatës, si thash, që nuk kanë asnjë lloj efekti, por kanë një efekt pozitiv në marrëdhëniet seksuale. Por në raste kur këto operacione bëhen për kancerin e prostatës dhe prostata duhet hiqet, atëherë bëhet dhe heqja e një pjese të vendit që prodhohet sperma. Ndaj, po dhe kjo nuk është një arsye që këta pacient të kenë zakonisht rreth një vit pas operacionit, 6 muaj, një vit pas operacionit, me kalimin e kohës fillon dhe vjen potenca seksuale, sepse nuk kemi shumë prekjet nervave. Ndaj, operacionet e prostatës që ne i krym me çdo lloj aparature endoskopike sa më të avancuar, nuk kanë efekt negativ të potenca të meshkujt. Kjo është një diçka që është shumë e rëndësishme ndoshta. Të themi që është ndoshta si mit, sepse disa janë vetëm mitet, cilat nuk e dim a janë të vërteta apo jo, por nga një ekspert po e kuptojmë se kjo nuk është e vërtetë. Unë ju falenderoj shumë për kohën e juaj që keni ndoa dhe na sqaruat detaje për sëmundje seksuale tek meshkujt që shpesh janë edhe tabu dhe besoj që ka shumë persona edhe që nuk vinë për të bërë një kontroll për shkak se ngurojnë të bëjnë. Unë falenderit dhe për pyetjet që ishin sa më të hapura dhe që ndoshta kemi arritur që një pjesë të pacientëve të inkurajohen, që të drejtohen te mjeku përkatës, që është urologu, dhe jo te mjek që nuk janë të specializuar për këtë punë, sepse, si thash, probleme janë shumica e mjekëve japin terapi bimore, i drejtojnë pacientët për terapi të ndryshme që nuk kanë lidhje me këto temë. Dhe pacientët për shkak të këtyre gjërave e humbin besimin dhe te ilaçet dhe te mjekët dhe kërkojnë zgjidhje të ndryshme që ndoshta nuk kanë dhe efektin e duhur. Por shumicën e zgjedhjeve mund t'i gjejnë në spitalin amerikan nëse edhe ju vizitojnë edhe personalisht. Ju falenderoj shumë që ishit në studio. Faleminderit juve edhe një herë për ftesën. Faleminderit. Do të vazhdojmë që ndrojmë edhe më tutje tek temat e shëndetit. Do të flasim kësaj here për ushqimet e modifikuara gjenetikisht, të cilat dita e ditës pozojnë më shumë vend në tryezat tona. Për shkak të një prodhimi masiv, në fakt shumë shpesh është e vështirë të gjejmë edhe prodhime organike. Do të kuptojmë se si krijohen ndryshimet gjenetike në përbim, si dhe si ndikojnë ato në organizmin ton, por edhe në ambientin. Çdo ditë në botë lindin 353.000 foshnja. Numri i popullsisë ka arritur në 7 miliard e bashkë me këtë rritje është shtuar edhe nevoja për ushqim. Përmirësimi i teknologjisë e krijimi i hibrideve të reja nuk po jep rezultatet e duhura.
Si zgjidhje e problemit, sot parashihen modifikimet gjenetike. Por çka janë organizmat e modifikuar gjenetikisht? Organizmi që të bim të kafsht, zakonisht të bim të kafsht ndodhin omagjet, për më mujtë më konsiderë si omagjet duhet me ardhë pjesa e ADN-s përkatësisht e gjeneve nga një organizm tjetër më inseru të organizmi një koqir. Dhe unë muj më fol me kompetencë për drithrat edhe bimet, aty jam kompetent për me fol, gjeni përkatësisht ADN-ja vjen nga mikroorganizmat, nga bakteriet, ekstrahohet dhe inserohet në bërthamën përkatësisht në gjenet në strukturën ADN-s të misrit, pambokut, sojës, kolgjës, e këto kulturat të ndryshme. Arsyet pse bëhen, janë të karakterit ekonomik, prodhimit ushqimit, strehimit, veshmbathjes, janë format të ndryshme. Rritja e rendimentit, stabilizimi i tregut, e një prodhimtari uniforme dhe mjaft estetike. Por, jo gjithçka rreth kësaj teme duket të jetë e mirë. These products are not recognized by our body as natural food. Si produkte të cilat nuk njihen nga trupi jon, efekti i parë negativ i tyre do të ndihet në barkun ton. Fillimisht barku do të krejë acid dhe sekrecione të ndryshme me qëllim të eliminimit të këtyre produkteve, pasi që ato janë produkte të panjohura për trupin ton. Aty do të kemi edhe inflamacion. Duke u mbështetur në idenë e efekteve anësore, e gjithashtu edhe në problemin e prodhimit të ushqimit, shtetet të ndryshme kanë ligje të ndryshme rreth kësaj tematike. Këtu prinë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë ndër vendet e para që e kanë lejuar prodhimin dhe shitjen e OMG-ve. Në këtë rend mund të futen edhe Kina apo Kanadaja, që është e njohur për prodhimtarinë e domateve të modifikuara gjenetikisht. E deri në pikën kritike, Europa ishte totalisht kundër këtyre produkteve. Bëhen për qëllime të prodhimit të ushqimit. Dhe është dilemë, a duhet me vdek njerëzit nga uria, apo më mirë me përdor omagjet. Evropa deri vonë ka rezistu që mos mi kultivu organizmat omagje për flasë për drithrat në shumicë ose kulturët industriale, por tash Spanja prinë. Hipoteza e mendime të ndryshme rreth kësaj prodhimtarie qëndrojnë sot e kësaj dite. Çuditërisht, shumicën e hulumtimeve në lidhje me efektet anësore të OMG-ve i ka realizuar Monsanto, një gjigant i prodhimtarisë së këtyre produkteve. E të gjitha këto rezultate na çojnë pra një përgjigje mjaft interesante. Shkenca nuk mund të vlerëson e damshme dhe dobishme. Shkenca nuk mund të jep përgjigje të prerë. Krejtë në varet çfarë për cilën kulturë po flasim. Domethënë, këtu ka përparësi, po ka dhe dobësi, mangësi, dobësi. Nëse shfaqet, domethënë, pjo më gjës, si reakcion, alergjia, dhe ata njerëz, domethënë, nuk mund të thonë që është pozitiv. Por nëse ka përparësi se soja nuk mund të kultivohet tash ndryshe. Përveç se më gjë, për me pas interes ekonomia dhe me pas prodhim. Dhe kjo është pozitiv. Nuk mund të mbrosh më pambukun që rrit produktivitetin me 30-50% nëse nuk dëmtohet për insekteve. Nuk mund është me prodhu tash silazhe ose biomasën për etanol, po flasim për misrin, nëse është OMG dhe nuk e sulmon insekti. Dhe këto janë, domethënë, shumë relative, a them, por dhe i tash, shkenca që ka vërtetu janë si reakcion i organizmit, nëse kanë konsumu, ose indirekt ose direkt, OMG, është çështja që janë shfaq si alergji. Për ju që nuk doni t'i konsumoni këto produkte, preferohet që ushqimet e juaja t'i blinë në pjesën e produkteve organike, në përmarketet e mëdha, e normalisht për këto ushqime ju duhet të paguani më shtrenjtë.
Nëse nuk jeni të sigurt nëse produktet që po i bleni janë organike ose të modifikuara genetikisht, shiqoni për mbajtjen e tyre, zakonisht e gjeni GMO prapa paketimeve, do ta dini se ato janë produkte të modifikuara dhe vendimi ju mbetet juve nëse doni të bleni një produkt të tilla apo jo. Do shkëputemi për reklama, rikthehemi shumë shpejt në studio me kuriozitetet e ditës, ju ftoj të shoqëroheni me Klan Kosovën. Në kohën kur gjyshërit tanë ishin fëmijë, shkollimi ishte shumë i vështirë. Shumë famra meshkuj nuk kanë arritur të gëzojnë së paku një ditë mësimi. Kjo dukuri nuk ka ndodhur vetëm në vendin tonë, ku sidomos femrat i kishit të pamundura vijimet shkollore, por edhe vendet e ndryshme të botës janë përballur me këtë problem. Edhe sot e kësaj dite, ka ende 31 milion vajza të moshës së shkollës fillore, ku 17 milion prej tyre nuk pritet të hyjnë ndonjëherë në shkollë. Janë 4 milion më pak djemë se sa vajza që ndodhen jashtë bankave shkollore. Në botë janë 3 shtete ku mbi 1 milion vajza nuk shkojnë në shkollë, e ato janë Nigeria që ka 5 milion e gjysëm, Pakistani me mbi 3 milion dhe Etiopia mbi 1 milion vajza të pashkolluara. Pothuajse 1/4 e vajzave të reja të moshës 15 deri në 24 vjeç në vendet në zhvillim nuk kanë kryer shkollën fillore. Kjo më vonë ndikon në mungesë aftësie për punësim. 2/3 e 774 milion njerëzve analfabet në botë janë të gjinisë femrore. Kështu ndodhi me Margaret Thomas Beckman, e cila kur nuk u diplomua në shkollën Grand Rapids Catholic Central në vitin 1936. Në vend të kësaj, ajo është dashur të lërë shkollën në moshën 17 vjeçare dhe të kujdeset për vëllezërit, motrat dhe nënën e saj e cila ishte sëmur nga kanceri. Për pas 79 vitesh, ajo mori titullin si diplomuar e shkollës së mesme. Kjo fal një të afërme të saj, e cili e mundsoi këtë gjë. 97 vjeçaria shpërtheu në lot, kur pranoi pas kaq shumë vitesh diplomën e saj. Për të ishte shumë e vështirë të largohej nga bankat shkollore, ajo madje kishte shumë shok dhe shoqe. Fjalë miradije për Margaret kishte edhe drejtori Greg Deja. Jeta e saj ka qenë një sakrifisë dhe shërbim. Ajo ishte aq inkurajuese dhe frymëzuese për komunitetin tonë, sepse zgjidhjet e saja përfaqësojnë të gjitha vlerat thelbësore që ne mësojmë studentët tonë. Prej historisë mjaft interesante të kësaj zonje, do të shkëputemi për reklama, rikthehemi shumë shpejt në studio, ju ftoj që dhe më tutje të shoqëroheni me Klan Kosovën. Jemi në këtë studio live me pjesën e fundit të emisionit, do të flasim për emisionin që besoj që edhe shikuesit e Klan Kosovës edhe po e presin me padurim prej reklamave që i kemi shfaqë deri më tash vazhdimisht gjatë disa jave, 2 ose 3 javë janë bua, po dini që po transmetohen reklamat. Na ka bu shumë kurështor me ditë për formatin e ri që po fillon në Klan Kosova. Nin, na trego për Ninin. Nini po fillon sot, besoj që po vret edhe për ftyrës që jem lodhë dhe po besoj që kemi arrit një punë mirë dhe ndoshta dhe me sigurisht do të zëvende dhe do të pëlqejë të shikuesit e Klan Kosovës. Është një format të emisionit generalist ku do të transmetohet hanë e martë e mërkure në orën 21:40 dhe do të trajtoj tema aktuale, tema sociale në pjesën e parë të ndryshme dhe pastaj pjesa e dytë është ma pop edhe nuk është që edhe pjesa e parë nuk është relax, sepse kemi rubrikën Liberte, të cilën po e zbuloj tani këto, Libertas Fahiu vjen edhe në këtë emision së bashku me mu përveç sikur se si kemi qenë në orën 7. Ta këtë një rubrikë shumë interesante, cilën do ta kuptoni sot, se cili është roli i saj.
ajo do të shfaqet në fund të pjesës së parë. Përveç asaj kemi edhe rubrika tjera, është rubrika video selfie nga personazhe të ndryshme publike, cilët me telefon të vetin do na dërgojnë video dhe ne i montojmë ato në 1 minutë e gjysmë se si ata e kalojnë një ditë apo si është një ditë e tyre e zakonshme, qoftë me takime apo jo. Përveç saj pra sot do të flasim për portalet, kemi zgjedhur si temën e parë, të ftuar janë Evliana Berani nga Infoglobi, Arbana Gjara dhe Berat Buzhala, dhe 2 kolegët e mi në këtë rast, përveç Libertës që në Kreshnik Mustafa dhe Donika Lamagjema, këta janë gazetarët të Klan Kosovës, të cilët do të rumbullaksojnë pjesën e parë të debatit. Ndërsa pjesa e dytë? Pjesa e dytë, ja ku përshojmë të madhin Sabri Fezullah, i cili në fakt është mirë me nisë me Sabri Fezullah, sepse karriera e tij tregon që ka qenë një sukses dhe po besojmë që edhe emisionin që të ketë sukses dhe jetë Qasë gjatë. Shumë gjatë në ta. Jo, po sa do që t'jemi ne të gatë shumë t'a bojmë, këtë emision që t'jetë i mirë dhe i pëlqyër, si kurse dhe gjitha emisionit tjera në fakt të Klan Kosovës, ne nuk po të pretendojmë që kemi zbuluar në ta, po besoj që është një format i tipit talk show informativ, që do të pëlqejet mbrëmjeve të hënës, do t'i përmbush mbrëmjet e kosovarëve, besoj, sepse është një termin kogja i zbras që... I zbras, po me që në shumë vende, në shumë televizione, jo vetëm të kosovare, po që mbushet edhe me telenovelat, po kësaj radhe ne i sfidojmë edhe telenovelat. Kemi muzikë çdo herë, çdo epizod do të ketë? Jo gjithmonë, sepse 3 herë në javë është problem, mirë po do t'i përcjellim aktualitetet, regjisor me shfaqje të ndryshme, ekspozita, premiera të filmave, kast të aktorëve do t'jenë edhe në pjesën e dytë, përveç atyre këngëtarëve, muzikantëve të cilët do të na shoqërojnë në mbrëmje. Sot e kemi pra Sabri Fezullah dhe Ermal Fezullah, ndërsa nesër po e paralajmëroj, po e lancoj edhe po e promovoj edhe emisionin, do të flasim për telenovelat, me qenë se përmenda në pjesën e parë, kemi Shkumbin Strefin, producent aktor, Teuta Krasniqin aktore, si dhe psikologën Donika Megjuani. Islami, ndërsa në pjesa e dytë është me një premier televizive të performancës së Gens Prejnvukaj, antarit të Etnën, së bashku edhe Milota Sangjekaj do tjetë, do të performojnë këngën Milion, por Gensi vjen me një premier televizive, një këngë e cila për herë të parë do të transmitohet në nin premier dhe titullohet I the jo zemrës tënde, një verzion akustik I R&B-s shumë I mirë që do të shihni nesër, po shpresoj. Gjatë po duke, do të gjatë emisioni, 1 orë do të kaloj? Po, deri në orën 23 atëherë kur fillon ora e fundit. Edhe ora e fundit. Atëherë, kështu që në edhe emrat e emisioneve, se plot kanë thonë pëse ndrimi natës. Ndrimi natës se ne I kemi lidhë ora 7, ora pasditës, ora e fundit, minuta e fundit. Ndrimi natës është ajo që po lidhet me krejt filozofin e emisioneve strukturë që I kemi në Klan Kosova. Edhe po besoj që tashmë përshikusit Klan Kosova pa më dyshje servon skemën programore më kualitative dhe më të plot sa I përket edhe prodhimeve vendore. I kemi eliminuar gjitha gjërat, kemi vetëm një serial të cilën edhe ata e zgjedhim të cilësisë, po si që mendojmë ne të cilësisë mirë, është Crossing Line që transmitohet të premteve, kështu që jemi shumë knap. Përveç krejt formatit që po duket mjaft I mirë, edhe studio është ndër me të veçantat që kemi në shpresoj Klan që të pëlqejë, është gjigante? Po, e kemi këtu përballë studio, është gjigante, nuk është më e madhe, është e madhe aq sa orës 7 që e kemi. Barabart gati. është shumë e bukur, emisioni besoj që do t'i ketë shumë shpejt ndjekësit e vetë dhe nuk do të ndohen prej këtij formati. Po besojmë, edhe unë po besoj ashtu. Diri shumë suksese në emisionin e ri, ke munguar shikuesve edhe bashkimi me Libertën, sidomos besoj që do t'ju ringjall nostalgjin gjithë shikuesve të orës 7 që ju kanë ndjek bashkë vazhdimisht. Po, Liberta do të shfaqet në pjesë, po, në fund të pjesës së parë. Atë edhe do të ketë një rubrikë shumë interesante. Për rubrika tjera do të shtohen pas disa javë edhe një rubrikë tjetër për ta rifreskuar, që ne kemi në mendje dhe besoj që do të pëlqejë gjithashtu. Falenderoj shumë suksese gjithë ekipit. Faleminderit edhe juve. Ka që kishim për orën e pasditës edhe sot, takohemi nesër me materialet të reja, unë ju preferoj që ta ndiqni sonte në orën 21:40 në ndrimin e natës, por mos i lëni anash dhe emisione tjera, emisionin qendror të lajmeve I cili vjen në orën 20. Takohemi nesër, deri atëherë mirëmbëjtje.